ëndrat e mëdha fillojnë me veprime të vogla. Ajo që ju jep forcë, ju çon drejt të ardhmes. I shton ngjyra jetës suaj. Kujdeset. Dhe është gjithmonë pranë jush. Kjo forcë punon ditë e natë për ju. Puna e saj e madhe vërtetohet edhe nga vlerësimet e marra në vitin 2008. BKT. Ne jemi gjithmonë këtu.